Fredi Bellerin unguroi të bashkojë zërave që kundërshtuan planet e Shqipërisë për krimin e një shteti sovran fetar musliman në Tiranë, të deklaruar disa ditë më parë nga foltorja e Asamblesë së Përgjithshme të KB-s prej kryeministrit shqiptar Edi Rama. Përmes një postimi në llogarinë e tij në Facebook, eurodeputeti Demokracisë së Re njoftoi se e ka ngritur këtë çështje në Komisionin Evropian, të cilit, siç shprehet, i ka drejtuar pyetjen nëse krimi i një shteti të tillë shkel kushtet e dakorduara për procesin e antarësimit të Shqipërisë dhe veprimet diplomatike që do të ndërmarë Komisioni Evropian për sigurinë e bashkëjetesës paqësore të gjitha komuniteteve fetare në Shqipëri. Denoncimi që i shkreu i Bashkisë së Imarës pretendon se i ka bërë në Bruksel krimin në Tiranë, të një shteti bektashi sipas modelit të Vatikanit, deri tani megjithatë nuk ka marrë asnjë përgjigje. Shteti bektashi pritet të shtrihet në territoret ekzistuese të selisë botërore në një sipërfaqe disa hektarshe në një zonë periferike të Tiranës. Që prej vitit 1929 selia botërore bektashinve u zhvendos nga Turqia në kryeqytetin shqiptar. Nuk ka ndonjë shifër të saktë të numrit të besimtarve bektashi në botë, ndërkohë që në Shqipëri sipas të dhënave të censusit të fundit të realizuar vitin e kaluar, janë deklaruar si të tillë pak më shumë se 115.000 persona, ose më pak se 5% e popullsisë rezidente. Për Top Channel, Greqi, Aleksandër Marku.